Të dashur qytetarë, të nderuar gazetarë, ju faleminderit që jemi bashkë sot në një ditë tejet të rëndësishme kur kemi marrë vendime shumë të vlefshme për të gjithë qytetarët e Republikës në mbledhjen e 273 me radhë. Natyrisht që lajmi i parë është se buxheti për vitin 2026 do të jetë rreth 4 miliardë euro, nga të cilat çereku apo përafërsisht 1 miliard euro do të jenë për investime kapitale. Risi tjetër është edhe paga e 13 për të gjithë punonjësit në sektorin publik. Pra, kushdo që punon 12 muaj në sektorin publik, me qeverinë tonë në fund vitit do ta përfitojë edhe pagën e 13. Por jo vetëm kaq, është përfshirë edhe zbatimi i rritjes së pagës bazë varësisht nga përvoja e punës, me ç'rast kjo rritje është gjysmë pikë të përqindjes 0,5% për çdo vit përvojë pune, e më herët për 15 vitet e para përvoja ka qenë e vlerësuar me vetëm 0,25% për vit. Pra, kemi dyfishim të vlerësimit të përvojës së punës në pagën e gjithmbarshme për punonjësit. Kjo pra përkthehet në rritje shtesë për të gjithë ata të cilët punojnë në sektorin publik, gjithnjë varësisht nga vitet e përvojës punës. Në këtë buxhet të rritur të shtetit tonë, natyrisht që parashihet edhe rritje e shpërndarjes dhe rishpërndarjes si aspekt i fortë social i programit tonë qeveritar. Përkatësisht kemi rritjen e pensioneve, të shtesave për fëmijë, të shtesave për lehona dhe të pagesave për të rinjtë dhe gratë që angazhohen nga Superpuna, pastaj kompletim i reformës së asistencës sociale dhe mbështetje të tjera për familjet. Kemi shtuar buxhetin për barnat esenciale, për kulturën edhe për sportin dhe gjithashtu po e rrisim mbështetjen në ndërmarrësi, në sektorin privat dhe për fermerët tanë, duke mos harruar edhe investimet në infrastrukturë publike. Është e rëndësishme të funksionojmë gjithnjë më mirë, të vazhdojmë qeverisjen e mbarë dhe gjithçka po bëhet duke respektuar dispozitat ligjore e kushtetuese. Por ajo çfarë ndoshta duhet përmendur edhe më shumë për ditën e sotme është fakti që siç kemi premtuar, po i rrisim pensionet, pensioni bazik i moshës nga 120 euro sa është aktualisht, do të bëhet 150 euro dhe kjo nënkupton që 200.000 pensionistë në Kosovë do të përfitojnë nga kjo rritje substanciale. Para 4 viteve e gjysmë, kur kemi ardhur në detyrë, pensioni bazik i moshës ka qenë 90 euro dhe për më pak se 5 vjet, pensioni bazik i moshës po bëhet 150 euro. Pra, nga 90, 150, 90 plus 60, e 60 në 90 është 2/3. Pra, rritje 67% e pensioneve përbrenda mandatit tonë qeverisës. Dhe natyrisht, pa harruar faktin që kemi pas mbështetje nga 100 euro të njëhershme për pensionistët 5 herë brenda 4 viteve. Përveç kësaj rritje të pensioneve, kemi pasur 5 herë mbështetje gjatë 4 viteve. Kjo i bie që tash e tutje do të kemi pagën e 13 për punonjësit në sektorin publik, mirëpo pensionin e 13 pensionistët e kanë marrë në qeverisjen tonë. Pra kanë pas pension të 13, përveç se ai po rritet tani. Sektorin privat nuk do ta lëmë anash, aty punëtorët do t'i mbështesim. Ju e dini që paga minimale, kur kemi ardhur në qeverisje, ka qenë e dyzuar varësisht nga mosha. Nëse ke pasur më pak se 35 vjet moshë, paga minimale ka qenë vetëm 130 euro. Ndërkaq nëse ke pasur më shumë se 35 vjeç moshë, paga minimale ka qenë 170 euro. Ne e bëm 264, ne e bëm 350 dhe sot morëm vendimin për 425 euro. pagë minimale nga 1 janari 2026, ndërkaq 500 euro nga 1 korriku i vitit 2026, në mënyrë që edhe ndërmarrësit, pronarët e kompanive të mund të përshtaten në mënyrë më graduale dhe jo të përnjëhershme. Pra, kemi një rritje të pagës minimale prej 150 euro, nga 350 euro në 500 euro, por e kemi ndarë në dy faza nga 75 euro. Njëra me 1 janar të vitit të ardhshëm dhe tjetra pas 6 muajve me 1 korrik të vitit 2026. Natyrisht në fokus të qeverisjes sonë, si askush asnjëherë para nesh, janë nënat dhe fëmijët dhe pasi që kemi shtuar mbështetjen për pushimin e lehonisë në një mbledhje të mëhershme të qeverisë, kësaj radhe kemi shtuar shtesat për fëmijë, me ç'rast ju e dini që nëse një familje, një nënë ka dy fëmijë, i ka pasur shtesat nga 20 euro në muaj për ta. Ndërkaq nëse ka pasur tre e më shumë fëmijë, shtesat kanë qenë nga 30 euro në muaj. Tash këto po rriten për 50% me vendimin që porsa morëm në këtë mbledhjen e 273 të qeverisë. Mbështetja që ka qenë 20 euro, bëhet 30 euro, ndërkaq mbështetja që ka qenë 30 euro, bëhet 45 euro, rritje prej 50%. Në këtë mënyrë, nëse një familje i ka pasur dy fëmijë, ka marrë mbështetje në muaj prej 40 euro, për fëmijët nga 0 deri në 16 vjeç, dhe tash në vend se 40 euro i merr 50% më shumë, i merr 60 euro. Ndërkaq, nëse i ka pasur 4 fëmijë, i ka marrë 120 euro, 4 herë 30, 120 euro, ndërkaq tash i merr 180 euro, 50% më shumë. Një familje me 4 fëmijë. Nëse i ka pasur 3 fëmijë, i ka marrë 90 euro, e tash i merr 135 euro, sepse edhe 45 euro më shumë. 50% rritje për shtesat për fëmijë anembanë Kosovës prej 0 deri në 16 vjeç. Pra, gjithashtu një lajm shumë i mirë, por le ta përmbyllim me atë që filluam. Buxheti vitin e ardhshëm rreth 4 miliard, ndërkaq bruto produkti vendor do të jetë rreth 12 miliard. Bashkë me Ministrin e Financave Hekuran Muratin, kur kemi marrë detyrën para 4 viteve e gjysmë, bruto produkti vendor që na kanë lënë paraardhësit ka qenë 7 miliard. Prej 7 miliard në 12 miliard. Rritje 71%. 71% e kemi rritë mandatin tonë bruto produktin vendor. Kjo i bjen sikurse brenda 4 viteve, brenda 5 viteve, se jemi në detyrë bukur gjatë, brenda 5 viteve një familje t'i rritet pasuria për 71%. E Kosova është shtëpia jonë. E kemi gjetë 7 miliard, vitin e ardhshëm është 12 miliard. Kësi suksesi nuk ka pas asnjëherë më herët dhe unë falenderoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, sektorin privat, prodhuesit e eksportuesit e tregtarët e zejtarët e mërgatën tonë, falenderoj nënat e gjyshërit e burrat e djemtë, të cilët kanë kontribuar në mënyrë të përbashkët në këtë rritje ekonomike, e cila natyrisht që përkthehet edhe në rritje të buxhetit që mandej i shton shërbimet publike, mbështetjen sociale dhe gjithashtu cilësinë dhe efikasitetin e të gjitha punëve e shërbimeve që i bën qeveria jonë, qeveria juaj.